Çaj të pi. Ja. Po. Lori kafe. Lori kafe. Sa i madh je. Çfarë po pi o bira më? Na mërzitën shumë me këto Bau, ju tash i vjen nata thua Lag dyshekë, be dyshekë, leqi, pleqi. Ta fëmija në bire dhe i ben, po neve s'na duron dhe të kokë. Jo, Ilir, këtu kapet te fjalët, e kupto, marrin një fjalë tanën edhe ndërtojnë histori. Po, edhe mirë, unë kam përgjegjësinë ta mbroj veten time. Okej, dhe të them jo, nuk është ashtu sikur don ti me e ndërtu, është ashtu sikur unë e kam thënë. Edhe kjo është. Të Se ça do bësh? Normal. Unë si, jo, jo, jo asaj, po as kërkujt këtu. Mrena, sikur nuk ja kam lanë kurrë n'jetën time, fare, në asnjë lloj mënyre. Edhe kur ti brenda Big Brotherit hyn me lujt një rol, del shumë, del shumë keq, më beso, sepse publiku atje jashtë e dallon sa i vërtetë je ti, sa e vërtetë jam unë. E po mirë, Gjithçka. E po në rregull me tash ti Leria, pse duhet të lodhësh kokën? Nuk u lodha, jo. Por, më tha, unë tha, unë tha përfaqësoj komunitetin e Laçit, ti thash nuk e ke thënë as në video të prezantimit, o Ilir. Nuk e ka thënë në video të prezantimit. Kur kam ardhur në Prime, më tha mu unë jam nga Laçi, po unë thash s'e dija si ishe. Për Xhodin po, Xhodi e ka thënë. Xhodi ka thënë, unë jam nga Laçi, edhe ka bo dhe batutën e qës. Unë thash jam rrit 20 vjet Milano, familjarisht, e kupto? Me, me, me sakrifica, me rregulla, me tradita, edhe kam thënë, po, kam lind në Laç, Kupto, shkollën fillore dhe jam rrit atje. Kam bo krejt jetën time tjetër atje. Kurse kjo nga New Yorku, 3 vjet New York kjo, 4 vjet New York. Prit që prit që ça pret me bo kjo tjetër, do me përfaqësu këtu një komunitet. Edhe më përmeni mu dje tragjedinë. I thashë me tragjedinë time mos u merr fare. Se unë nuk e përdor tragjedinë time mu viktimizu, në asnjë lloj aspekti. Por për mesazh force. Ti s'e din ça tragjedish më ka ndodhë në jetën time. Po mirë, ku ta di unë, unë s'të njoh. S'të njoh. Unë e pata guximin edhe vështirësinë shumë me e tregu atë pjesë. Për një mesazh force, sepse unë e di ku kam ardhë. Edhe sa nevojë Shqipëria ka për mesazhe të forta. Shumë nevojë. Do me më tregu ajo mu, me më sabotu. Po, iko, jo Lorna, po asnjë këtu, kujt t'i vi radha? Se unë jam, unë jam me drejtën time, nuk i bëj gjanat... Po kërkoj të drejtën, kërkoj të drejtën tënde, se edhe nesër je, në po, kuptimin e fjalës, po, unë, s'di ça ndodh nesër. Unë, unë jam tu fol me ty, po, jo me të po. mërzit, nuk du me të mërzit. Jo, jo, po jo me ça do më mërzitësh. Por unë nuk kapem, moj, e di ça më tha, ti tha më ofendon, unë të ofendoj, unë s'kam ofendu një sekond o gocë. Nuk të kam ofendu kurrë, as kurrë nuk do ofendoj këtu mrena, nuk e, nuk e bëj jashtë jo ma këtu. Nuk ofendoj unë. Se po ofendove ti mund shtiresh dy ditë, tre ditë, një javë ka për dal pastaj, dy javë. Ka njerëz këtu si i nxjerr nga vetja në sekonda. Se jua kam kuptu tipin. Se janë të gatshëm me bo gjithçka edhe skandale këtu mrena. Se fytyrën ashtu batanije janë të gatshëm me bo. Ama vështirësia, Ilir, asht me hy tamam me fytyrë, me ba një lojë si duhet, me tregu personin që je edhe me dal me fytyrë të bardhë. Kurse këtu ka njerëz të gatshëm me e ba fytyrën të zi, kalb. Të zezë. Po, e, Edhe ato njerëz i kam kuptu kush janë. Shumë mirë. I kam kështu në radar. Në la kohë, se koha i tregon tëra, po. Po, jo do dalësh ti, për ku i jo presionet e Lornës, po tas kërkujt, se Nuk e përcakton ajo rrugëtimin. Ajo të bëhet pjesë e produksionit një ditë, në qoftë se produksioni do ta do t'i do ta marrë, se Po vdes mirë, me ashtu opinioniste thotë, për tani çdo njeri Po lot po, me shumë mirë, ajo e ka pjesë të lojës ajo Edhe ti presionin, intimidimin, shkel synin, shikimet e saj magjepse. Vdiq me me i ra në grep dikush. Janë tu mundu dhe mu me më peshku gjatë me, po s'jam tu ja dal, edhe nuk flas për Senon, se unë për Senon, Seno është njeri, është njeri fantastik, e ka.